Fundjava s'jel në program deshjet e gjirose njëste pest në ligën e partë të futbolit në Macedoni, nërsa në qender të vëmendjes për opinionin vendor do tjetë derbi të tovarë ndërmjet shkëndjes dhe renovës. Ekipet fqinje për her të dytë këtë pranver do të përbalen me njëra tjetërën, kësa i radhe në kërkim të fitores për të lënë pas dështimin para prak, si shkëndja ashtu edhe renova. Në këtë duel vinë pas humbjeve në gjiron e kaluar, të cilat faktikish në nërprenë pozitive të të dyja ekipeve. Shkëndja o mund nga të si dhe i dha fund seris prej 3 fitoreve me rath, nërsa Renova kishte 4 fitore dhe një barazim në 5 ndeshje, u dorzua për balë rabot në detof. Shpresojmë që disfata me të teksin mos të ketë lënë pasoja dhe ne premtojmë se u t'japim 100% nga mundësit tona për dal me rezultat pozitiv. Besojmë në mbështetje nga publiku me shpres që në fund së bashku do t'i gëzojmë i, i fitores, shprejnë futbolisit dhe shkëndhjes. Humbja me rabot një qkin nërpreu së rinë tonë pozitive në pranverë. Ne duham të besojmë sa ju ishte vetëm një dit e keqe jona dhe mundësi për të dëshmuar këtë është takimi takimi me shkëndien. Besojmë në atmosferë korekte dhe në fund pikët ledit akojnë ekipit më të mirë dhe me më shumë fatë sportif, thonë nga tabori Renovës. Ndeshja shkëndia Renova zhvillohet të shtunën në stadiumin e qytetit me fillim në ora 16. Përveç derbit të tovar, të shtunën do të luhen edhe sfidat në preduku të teksi që po është u filon ora 16 dhe vardari pelisteri që njësë në orën 19. Tre përbalit tjera të gjiro 24, në program do tjenë të djelen dhe në të njëtët takohen kohen horizonti drita, metalurgu si leksi dhe rabotnit shki bregalnica.